Disa Ukrainas po refuzojnë të luftojnë, pavarësisht presionit shoqëror dhe paralajmërimit të autoriteteve për ata që i shmangen detyrimit ushtarak, në një kohë kur po zhvillohet kundërofensiva. Dezertorët janë larguar nga vendi dhe kanë paguar mijëra dollarë rishfet për të shmangur rekrutimin. Ivan Ishenko braktisi ushtrin dhe la Ukrainë një muaj pasi doli vullnetar për të luftuar kundër pushtuesve rus. Motivimi im për të shkuar në luftë vinte nga fakti që jam një patriot Ukrainas. Doja të luftoje për një Ukrainë të lirë. Por, kur pash ato që pëndodhnin, gjak derdhin dhe të tjerat, e kuptove që kisha frikë prej saj. Nuk e përballoja dot psikologjikisht. Baba i Bogdan Marinenko ndodhet prej kohësh në vijën e frontit, ndërsa vet ai thotë se i shpëtoi rekrutimit pasi ishte i vetmi që mund të mbante familjen. Vendosa të largohesha para se të mbushje të 18 vjeç, pasi kështu mund të kaloje kufirin. Nëse diçka i ndodh babai tim, unë jam i vetmi që mund të mbështes mamën dhe motrat, si financiarisht edhe moralisht. Kievi deklaron se 6100 persona janë kapur në përpjekje për të lënë vendin me dokumente të falsifikuara për të shmangur pjesëmarrjen në luftë. Që nga fillimi i konfliktit, autoritetet kanë ndaluar 13600 persona në përpjekje për të kaluar kufirin.